Mitrovica, Mitrovica. Televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Të nderuar teleshikues, kudo që jeni, mimbrëma. Në programin satelitor ju ftoj të ndiqni. Mbas pak lajmet. Në orën 18:50 drejt për drejt nga studio nr. 1 e televizionit do të jetë emisioni me shqiptarët në përbot. Dhe si zakonisht në orën 20 lajmet. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Po japim lajmet. Gjendja në Drenicë vazhdon të jetë shumë e rëndë. Burime të besueshme zyrtare nga vendi luftimeve kanë njoftuar se sot banorët e Llaushës, Taçareves dhe Trezallës i kanë shkaktuar humbje të konsiderueshme armikut, duke i shkatruar atij disa tankse dhe autoblinda si dhe mjete transportuese. Sot janë vërejtur lëvizje policisë sërbe edhe në Prishtinë. Po ashtu bëhet e ditur për një mobilizim të sërbëve të cilët janë armatosur dhe po bëjnë roje nate në hyrje të disa banesave. Për rëndësi të tjera, le të ndjekim nga Prishtina gazetarin Mehmet Aziri. Burime tona në Skënderaj bëjnë të ditur se prej mbrëmjeve sot në mëngjes nuk ka patur sulme të armatosura të forcave sërbe në përkaz dhe Llaushë, që gjatë dy ditëve të fundit ishin pikat kryesore të granatimeve sërbe, mirë po gjendja në Drenicë, sidomos në fshatrat e sulmuara, është shumë e rëndë. Nuk lejohet hyrje ekipeve humanitare mjekësore e veprimtarëve politik dhe asë gazetarëve të vendit dhe të huaj. Me një fjalë, sulmi terroristik i forcave policore ushtarake e paramilitare serbe po vazhden, por tani në një formë të re. Forcat serbe po veprojnë në të gjitha mënyrat në funksion të pastrimit etnik, të largimit të njerëzve nga vatrat e tyre, të bllokimit të qarkullimit dhe të lëvizjes e tyre. Burimet e qendrës për informim të Kosovës theksojnë se rreth 5000 shqiptarë nga zona e përfshirë nga sulmet serbe, kryesisht gra, fëmijë e pleq e ndonjë i plagosur, janë vendosur në fshatrat e Mitrovicës dhe të Vushtrisë. Deklarata e policisë se aksioni i forcave serbe në Drenicë ka përfunduar është një gënjesht e rregulluar, sepse edhe sot pati të shtena për forcime ose ndrime ripërtritëse të forcave agresore, të cilat kanë krijuar një bllokadë të hekurt në Skënderaj dhe fshatrat prekazi Llaushë. Banorët kanë ngelur të ngujuar dhe pa ushqime. Në prekaz kanë ngelur edhe më tej kufomat e të vrarëve në përdhomat shtëpive të goditura nga predhat dhe në përoborre të plagosurit pa ndihmën mjekësore. Deri më tash nga burimet shqiptare në Skënderaj, Vushtri dhe Mitrovicë dihet identiteti i së paku 25 të vrarëve në prekaz dhe në Llaushë. Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës në një komunikat për opinion i bëri thirrje popullatës në krahinën e Drenicës që të mos i braktisë me panik shtëpit, kurse evakuimi domosdoshëm të bëhet në formë të organizuar. I sugjerohet qeverisë së Republikës së Kosovës, përkatësisht Ministrisë së Arsimit, që në bashkëpunim me organet kompetente nëpër komuna, ndërprerje të përkohshme të mësimit të ketë vetëm atje ku e kërkojnë rrethanat një gjë të tillë. Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës ftojnë gjithë ata që duan të ndihmojnë popullsinë goditur nga agresioni serb në Drenicë, mjetet financiare të derdhin me destinim për ndihmë në fondin e qeverisë së Republikës së Kosovës jashtë, kurse brenda ndihmat të dorëzohen në këshillat e financimit. Një shqetësim të tillë ka shfaqur sot edhe Forumi Demokratik i Kosovës në mbledhjen e vet të jashtëzakonshme, ku në deklaratën për opinion fton popullatën që të mos bie në gratka të dezinformatave dhe të luftës speciale të Serbisë, të cilat kanë për qëllim të përhapin psikozën e frikës dhe të panikut. Forumi nuk e përjashton të drejtën themelore të njerëzit për vetëmbrojtje dhe për dinitet dhe mbështet deklaratën e këtyre ditëve të qeverisë së Republikës së Kosovës dhe veprimin diplomatik të Shqipërisë për situatën dhe zhvillimet më të reja në Kosovë. Protesta e paralajmëruar e punonjësve të shëndetësisë para zyres amerikane në Prishtinë që të mundësohet dhënja e ndihmës të plagosur dhe në Drenicë u pengua nga policia. Situata në Kosovë përgjithsisht është tepër tensionuese dhe veprimet serbe parakrijojnë një atmosferë lufte. Rrugëve të Prishtinës vijnë re forcat e shtura të policisë të veshura me antiplumb, të cilat qarkullojnë me vetura me targa civile. Ka njoftime se qendrat serbe të rekrutimit i kanë ftuar për mobilizim një pjesë të popullatës serbe në Kosovë, ndërkohë që po bëhet edhe një evakuim i heshtur i refugjatëve dhe vendosja e tyre në vetbanimet me popullsi serbe ose në qytetet e ndryshme të Serbisë. Qytetarët shqiptarë në Prishtinë që banojnë në apartamentet shoqërore pohojnë se shumë fqit të tyre serb
ka ditë që janë larguar nga banesat e veta, ndërkohë që edhe një numër i studentëve serb i kanë braktisur konviktet. Me një fjalë në Kosovë, vjerë lufte dhe po të mos veprohet urgjentisht nga forcat ndërkombëtare, ajo mund të ndodhë, mund të jetë e përgjakshme, por jo vetëm për shqiptarët. Burime shqiptare nga zona e Drenicës kanë përgjënjështruar çdo mundësi të vrasjes Adem Jasharit. Burimet sërbe duke transmituar lajmin bigjoja vrasjen e ti, synojnë të shkaktojnë një konfuzion para së gjithasht tek mediat e huaja, të cilat vazhdojnë të njoftojnë për ngjarjet e Drenicës me një volum intensiv informacionesh. Burimet shqiptare njoftojnë publikun se në Drenicë ka shumë njerëz me emrin Adem dhe me mbiemrin Jashari. Media sërbe e në veçanti agjencia Tanjug dhe burime që ajo citon, mashtron keq nëse mendojnë se është vrar Adem Jashari siç ato pandehin. Ndërkasi një konferencë shtypi të organizuar sot në selinë e Presidencës Republikës së Kosovës, gazetarët u njohën me gjendjen më të re në zonat e Drenicës të përfshira nga lufta, njofton Ramadan Muçolli. Zëvënsi Presidenti Trugova Gjemal Mustafa i njoftoi gazetarët televizja rreth lokaliteteve të vëna në rrethim të forcave serbe është pamundur dhe theksoj se kjo është dëshmi e përpjekjeve të regjimit serb për fshehjen e krimit që po ushtron disa fshatra Drenicës. Gjithashtu e theksoj se janë paqëndrueshme pohimet serbe për gjoja ndjekjen e terroristëve sepse atje janë vrarë edhe fëmijë, gra e pleq. Zoti Mustafa tha se disa fshatra të Drenicës janë boshatisur. Vlerësohet se mbi 4000 banorë të tyre janë vendosur në komunat e vushtrisë Mitrovicës e tjera dhe se gjendja tyre është shumë e rëndë. A i teksoj si institucionet shtetërore dhe asociacionet humanitare të Kosovës kërkojnë hapjen e një korridori humanitar deri në fshatrat e rrezikuara, një mbikëqyrje të drejtë për drejtë ndërkombëtare dhe një prezencë të gjithanshme të tyre në Kosovë. Përgjegjësi i Qendrës për Informim të Kosovës Enver Maloku vodhi poshtë informacionet e burimeve serbe për numrin e të vrarve. Ata se burimet e Ligës Demokratike të Kosovës njoftojnë për një numër shumë të madh viktimash të këtij terrori, ndërsa janë identifikuar mbi 25 të vrarë. Gazetarët dëgjuan edhe dëshmitë e doktore Gjep Gjergjit, Bastrimus Muratit e doktora Lush Gashit, të cilët kishin arritur sot shumë afër prekazit të ulët. Ata treguan se ky fshat, shumë shtëpitë të cilit janë rënuar e janë djegur, vazhdojnë të mbahet i rrethuar dhe të goditet her pasere me armë të rënda. Zoti Musmërati kishte takuar një banor të lagjës Jasharaj që kishte shpëtuar masakrës duke qenë i fshehur në pullazin e shtëpis dorin brëmvon kur kishte arritur të largohi gjithësi. Dëshmitë e ti tregojnë për masakrë të vërtet, sa Zoti Musmërati dhe theksoj vendosmërinë e banorve të fshatrave të afërta që të mos i braktisin shtëpit pavarësisht për rreziku që u kërcnohet. Duke u kthyer në Prishtinë, zotrin Gjergji Musmërati e Gashi ishin mbajtur rreth 40 minuta në stacionin e policisë në vushtrisë. Pas takimit me gazetar, doktor Gjep Gjergji foli për radiotelevizionin shqiptar për çka kishte parë afër vendit të ngjarjes që e vizitoi sot. Po sot rrezorës 12 me doktor Alex Gashi dhe Basri Musmëratin ishin në fshatin Prekaz Depën, prej ku nga afër dhe zhvuam situatën dhe zhvillimin më të rritë nxarjeve në prekazin e pasën. Nga një afërsi relativisht e madhe, ne vrejtëm që prekazi i pasën vazhdojnë të jetë i rrëtuar, me një rrëfim të hekur të policorë që kur ka qenë dy ditë të përparme, me të vetëmi ndryshim që të shtënat nga anë të rënda artillerike të policisë dhe të shtrisë sërbe janë pa sa më të ralla. Gjatë ditës sotme, sa ishim ne aty, në orën 12:15, nga granatat e topave të kalibrit të rëndë, u dëgjë edhe një nga shtëpit e fakta të lagjës Jashara e cila kishte mbetur pa u djegë. Dëshmitarë dhe aktivistë të LDK-s me cilët biseduam treguan që në orë të paraditës ishte djegë edhe një shtëpi tjetër. Sot, fshati Prekazi postën vazhdan të jetë në blokatë të hekur policore dhe vazhdan i ashtëquaj të ripastrimi të reni duke djegu shtëpit me razë. Nga afër pam tankët të ushtris, autoblindat të policis dhe njerëz të uniformuar, po ashtu pam numër kukoma ashtë të cilat kishin mbet, në afër mezave, afër zabelit e në vendet të ndryshme, vrehej nga vendi ku ishëm edhe levizja e policis dhe levizja ushtris.
venin cilin unë gjëndrova ishte një shtëpi e cila ishte goditur disa herë nga snajperistët nga lagja e dushkave në përkazin e pashtëm. Është një kërkes e qatarve të mikushnisës dhe përkazit e epërn dhe të aktivistëve të asajon e drenitës që mjetët e informimit duke filluar nga televizionit shqiptar përka qëtë gazetarët që raportojnë gazetat e përdiqme që të luft të masakrës e cila përbëhet në drenitës më të japin konotacionet të cilat nuk i ka. Aty është duke u sulmuar një popull duarthat nga policia dhe ushtria e tërbis e nuk ka kur farë konfrontimi forcash. Reagimet e të gjitha subjekteve politike, shoqatave dhe institucioneve shtetërore të Kosovës kanë një emërues të përbashkët. Shqiptarët nuk do durojnë që të luhet me fatin e tyre dhe ata në këto momente të vështira do të tregojnë të denjë për të mbrojtur identitetin e tyre dhe për të realizuar synimet që i kanë parashtruar vetës për liri e pavarësi. Njofton Shaban Arifaj. Kryesitë e degëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës në Skënderë dhe Glogocë me anë të komunikatave për opinion pas sulmeve artilerike në Drenicë me 5, 6 dhe 7 mars të kryera nga forcat serbe, u bën thirrje organizmave ndërkombëtare dhe qendrave të vendosjes që të ndërmarrin masa urgjente për ta ndarur terrorin organizuar shtetëror serb në Drenicë, përkatësisht në Kosovë. Këto kryesi kërkojnë po ashtu ardhin e delegacioneve të niveleve të ndryshme ndërkombëtare për të bitur nga afër se çfarë terrorizmi ka në Kosovë dhe zeje e kujt është ky anticivilizim me të cilin po ballafaqohet bota bashkëvore. Ndërkaq nga popullatet e Drenicës kërkohet vetë organizim më cilësor dhe vendosmëri e shtuar për të jetuar në vatrat e veta. Edhe në reagimet e shumta të subjekteve tjera politike si të Partisë Shqiptare Demokristiane të Kosovës, Partisë Parlamentare, Partisë Nacional Demokratike Shqiptare, Partisë Liberale, Bashkësisë Islame të Kosovës, si dhe asociacioneve të shumta, pasi dënohet ashpër politika etnocidit të regjimit të Beogradit, ftohet Bashkësia Ndërkombëtare për ndërmarrjen e hapave konkret për ndërprerjen e menjëhershme të sulmit armatosur në regionin e Drenicës dhe ftohet regjimi i Beogradit që të mos bëj krime mbi popullatën e pambrojtur shqiptare. Subjektet politike të Kosovës ju shprehin mirënjohje të veçantë qytetarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të Maqedonisë që me protestat e tyre masive mbështeten vëllezërit e tyre në Kosovë. Ndërkohë rjeti i gruas shqiptare ka paralajmëruar një protest me 8 mars në orën 12 para zyres amerikane, kurse gratë tjera në Kosovë dhe në botë i ftojnë që me nga një letër të bardhë në dorë të qëndrojnë 15 minuta para shtëpive të tyre. Protestat mbahen me motën të qëndrojmë përpara praqeve tona. Ndërkaq lidhja e gruas shqiptare ka njoftuar se ka formuar grupin për përcjellën, vendosjen dhe ndihmat për familjet e larguara nga shtëpitë të tyre, grupin për grumbullimin e ndihmave në ilaçe, ushqim dhe veshmbathje, si dhe grupin e mjekëve e infermierëve vullnetar për të ndihmuar të plagosurit, të smurët, fëmijët, gratë, tatzëna, pleshtë të tjerë, duke apeluar që të dhënat të tërgohen në Këshillin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit në Prishtinë. Edhe shoqata e zyrtarëve angazhohet për ndihmë dhe kërkon që ato të shpërndahen nëpërmjet institucioneve shtetërore. Kjo shoqatë ton tregtarët që të mos e shfrytëzojnë këtë situatë për përfitime materiale. Unioni i pavarur i studentëve të Universitetit të Prishtinës, me anë të një komunikate për shkak të terrorit dhe masakrave që po i bëjnë forcat policore dhe ushtarake të regjimit serb popullatës civile shqiptare, tani më jo vetëm në Drenicë, por edhe në vise të tjera të Kosovës, thekson. Për shkak se populli shqiptar të Kosovës po i kanoset rreziku me përmasa të paparashikueshme nga makineria ushtarake serbe, gjë që do të rezultojë në një luftë të gjithëmbarshme, e cila asesi nuk do të lokalizohet vetëm Kosovë, por do ta përfshi tër rajonin. Për shkak se Shqipëria është unike dhe gatshme ta ndihmojë Kosovën, e po ashtu edhe shqiptarët e Maqedonisë diaspore e Gjetiu, kurse subjekti politik në Kosovë është i shkapërdredhur dhe i paorganizuar si mos më keq, i bën thirrje Presidentit të Republikës së Kosovës Ibrahim Rugova, Qeverisë së Republikës së Kosovës si dhe institucioneve të tjera të Republikës së Kosovës që urgjentisht të formojnë shtabin qendror të krizës me qëllim që të koordinohemi, të bashkërenditemi dhe të shfrytëzojmë unitetin e krijuar të popullit shqiptar për depruar ashtu siç duhet në këtë moment të rëndësishëm historik, jo vetëm për ditët e sotme, por edhe për ardhmërinë e popullit ton. Në të kundërtën, Unioni i Pavarur i Studentëve të Universitetit të Prishtinës do të konsiderojë se organet dhe institucionet e lartë përmendura të Republikës së Kosovës nuk janë duke endimuar dhe duke i shërbyer popullit në situatën në të cilën ndodhet sot ai.
Lidhja demokratike e shqiptarëve në Malë të Zi po ndjek me shqetësim të madh zhvillimet më të fundit në Kosovë. Operacionet e okupatorit serb në Drenicë synojnë të krijojnë një panik dhe shpërngulje të shqiptarëve nga tokat e tyre stërgjyshore. Kjo parti thekson se mos angazhimi i faktorit ndërkombëtar ka inkurajuar regjimin e Beogradit që të ushtrojë barbarinë e tij mbi popullatën civile në Drenicë. Po lidhur me ngjarjet në Kosovë është prononcuar edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Shqiptarëve në Malë të Zi Mehmet Bardhi. Ai pasi dënon dhunën serbe në Kosovë, apelon te organizmat ndërkombëtar, veçanërisht te Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, që të angazhohen seriozisht rreth çështjes së Kosovës. Me Kerry, zëdhënësi i Pentagonit, shprehet lidhur me zhvillimet më të fundit në Kosovë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë disa opsione të vlefshme në fushën ushtarake me të cilat mund të procedojnë. Me këtë rast ai theksoi se në vitin 1992 presidenti Bush i kishte thënë Miloševićit se në rast të konfliktit në Kosovë të shkaktuar nga ndërhyrja serbe, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përdorin forcën ushtarake kundër Serbisë. Zyrtarisht, tha zëdhënësi i Pentagonit, kjo politikë amerikane s'ka ndryshuar. Kosova nuk mund të jetë vetëm problemi brendshëm i Republikës Federative të Jugoslavisë, por ajo është edhe problem ndërkombëtar për arsye se dhuna ushtarake kërcënohet i rrezikoj edhe vendet fqinj. Në Kosovë, siç njoftohet nga Brukseli, Këshilli i NATO-s ka vlerësuar se fjala është për shkeljet të drejtave themelore njerëzore. Funksionarët e NATO-s deklaruan se antarët e aleancës me kujdes po ndjekin situatën politike dhe ushtarake lidhur me Kosovën. Organizata Human Rights Watch për mbrojtjen e të drejtave të njeriut kërkoi sot përmes drejtorit të saj ekzekutiv Kenneth Roth që gjykata e Hagës për krimet në ish Jugosllavit filloi më një herë hetimet për krimet që kanë kryer forcat serbe në Kosovë. Në vëmendje të këtyre hetimeve duhet në komunikat do të jenë sulmet arbitrare dhe pa dallim të kundër banorëve civil në Kosovë. Kjo organizat ka të dhënë se forcat serbe kanë kryer ekzekutime pa gjyq të shqiptarëve të ndaluar. Holësi të tjera si el gazetari Lek Musolli. Si pas një informacionit të cilit i referohet Qendra për Informim e Kosovës, drejtori ekzekutivi kësaj organizate amerikane për mbrojtjen e të drejtave të njeriut Kenneth Roth, sot i ka dërguar letër të hapur prokurorit të gjyqit ndërkombëtar në Hagë, zonjës Luis Zarbur, dhe kërkon që urgjentisht të filloj procesi i hetuesisë për krimet e bëra në Kosovë, sidomos këto të fundit në Drenicë. Provat pohojnë fuqishëm se nga veprimet ushtarako-policore serbe janë kryer krimet shumëta në Kosovë, atje pati edhe sulme arbitrare dhe pa përjashtim mbi popullatën civile, madje potencuohet në letër se në disa fshatrat e Drenicës pati edhe ekzekutime të shumë personave pa gjyq. Kërkojmë nga ju që më njëherë filloni hetimet rreth këtyre krimeve. Me këtë do të deklaroni vendosmërinë tuaj për të sjellur para gjyqit dhe për të dënuar të gjithë ata që mbajnë përgjegjësi për krime. Organizata amerikane ka informatat besueshme se forcat policore serbe, ato paramilitare, e dyshohet se edhe njësi të armatës kanë marrë pjesë dhe kanë sulmuar popullsinë civile, posaçërisht në fshatrat Qirez, Likoshan, Prekaz e Laush. Sipas njoftimeve të shtypit bëhet e ditur se breshri plumbash nga helikopteret dhe nga autoblindat janë shkrepur fillimisht mbi shtëpitë e banorëve të atjeshëm dhe pas tyre forcat policore serbe kanë hyrë dhe kanë vrarë njerëzit të papajshëm në shtëpitë tyre. Pati edhe shumë raste kur personat arrestuar janë masakruar nga forcat serbe dhe përkujtohet prokuroria e gjykatës ndërkombëtare zonja Arbur se sulmet e popullsisë civile dhe vrasja pa gjyq e tyre janë krime lufte dhe shkelje e rënd e ligjit ndërkombëtar humanitar. Është kjo kërkesë e drejtorit ekzekutiv të kësaj organizate amerikane për mbrojtjen e të drejtave të njeriut drejtuar tribunalit në Hagë për të luftuar kriminalet dhe për të mbrojtur popullsia civile nga krimet. Por, kjo është edhe apel për mes të cilit zoti Kenneth Roth fton ndërgjegjen ndërkombëtare që me çdo kusht të mbrohen ligjet dhe konventat humanitare. Si shprehet ai, kjo do të arrihet edhe duke u dënuar përgjegjësit dhe ekzekutorët e veprimeve kriminale serbe në Drenicë. Një burim nga Lausha njoftoi përmes telefonit rreth orës 17 se në këtë fshat gjendja është diçmë e qetë dhe se gjatë pasdites nuk janë dëgjuar të shtëna. Ai tha se të shtëna janë dëgjuar gjatë paradites nga drejtimi i Prekazit dhe të Turiçecit e Vojnikut ku janë plagosur dy veta, babë djalë. Po sipas këtij burimi sot vret një prezencë diçmë e vogël e forcave serbe në Skënderaj, por vrejnë edhe shkurjeardhjet e policisë në drejtim të Mitrovicës e të Glogovcit.
Në brezin në kufitar, Kosovë Shqipëri sot vërejnë lëvizje të shtuarat u shtri sërbe njoftohet nga Prishtina. Në rrugët Prizren Dragash dhe Prizren Kukës, policia ka improvizuar post bloqe të shumta politore, ku po ndalohen e po kontrolon të gjithë kalimtarët e sidomos shtetasit shqiptar, të cilët ndonë se në numër të pakët edhe në këto rrethana merren me tregti të imët. Njoftohet gjithashtu se në fshatin kufitar me Kosovën në bartë të Macedonisë janë stacionuar forca ushtarake maqedonase. Një burim nga hani i Elezit tha se ushtarët kanë hapur llogore. Ushtarakët Macedonas kanë kërkuar që të largohen nga fshati bardh gratë e fëmijët shqiptar. Subjektet politike shqiptare në Maqedoni të indignuara thellë nga zhvillimet në Kosovë formuan sot shtabin e emergjencës. Nga Tetova njofton Imer Ismaili. Liderët të Partiak Shqiptar mbajnë takime me diplomat të huaj të akredituar në Maqedoni dhe kërkojnë nga ata që të ndikojnë në qeveritë e tyre që të ndërmarrin masa konkrete për të frenuar terrorin ushtarako-policor të regjimit të Beogradit, të cilin ditë me radhë e ushtron ndaj popullsisë civile të pambrojtur shqiptare të Kosovës. Forcat ushtarake të Unpredepit, të stacionuara në Maqedoni, kanë ngritur shkallën e gatishmërisë dhe kanë shtuar numrin e ushtarëve për rreth kufirit me Kosovën. Një veprim të këtill ka bërë edhe ushtria maqedonase, por ky lajm ende nuk është konfirmuar zyrtarisht. Policia maqedonase gjatë mbrëmjes dhe natën ka shtuar lëvizjet e patrullave, kurse policët janë të pajisur me armë automatike. Policë të armatosur edhe në numër të shtuar janë vendosur edhe në pikat kufitare që lidhen drejt për së drejti me Kosovën. Generali i NATO-s për Evropën Jugëlindore, Clark, sot qëndron në Maqedoni, ku është takuar me zyrtar maqedonas. Është biseduar për situatën më të re të krijuar në Kosovë. Deri më tani, në Maqedoni nuk ka ardhur asnjë shqiptar nga Kosova si refugjat, edhe pse kryqi i kuq ndërkombëtar ka bërë parapregaditje për ardhjen e tyre eventuale. 100.000 shqiptar protestuan sot në Bern për paraselisë Konfederatës Zvicerane në mbështetjet Kosovës. Motoja e kësaj proteste ishte një komb, një qëndrim, informon Ismet Rashiti. Shqiptarët e Zvicër të bashkuar si kur më parë, lanë me një anë të gjitha interesat partijake dhe u bashkuan në idealit të përbashkët për qirimin e Kosovës. Nga të katër anët buqiste, a i deti madhi pjesmarë dhe parullat, besa bes, dënis je me ty, UQK, Kosova, Rugova, të shkojmë në Kosovë. Të praneshmeve ju drejtua edhe ministri i informatave Zotë Gjafer Shatri, i cili i përshëndeti në emër të qeverisë Republikës e Kosovës. Në vazhdim masës të tubuar, ju drejtua edhe kryetari i grupit të emergjente Zotë Gani Syla, i cili tha se jemi sot këtu për të përkrahur ata që nuk ikën nga pragu i shtëpisë. Fjalimet e oratorëve përfshihen vazhdimisht në prorritjen e parullave. Të pranishmeve të shumë ju drejtua edhe deputeti i Republikës së Kosovës, Zoti Ibrahim Syla. Po sot në Zvicër, me vendim të qeverisë së Republikës së Kosovës dhe në bashkëpunim me subjektet shqiptare, u formua grupi i emergjencës. Kryetari u zgjodh Gani Syla. Ky grup ka për qëllim të koordinojë të gjitha veprimtaritë me interes kombëtar. Njëherit, grupi i emergjencës apelon në të gjithë bashkëtarët që ndihmat për Kosovën të dedhën në fundin e Republikës e Kosovës. Shqiptarët në Itali protestuan në mbrojtjet Kosovës në Firenze dhe në Romë. Ata i dorëzuan një peticion sekretares amerikane të shtetit Albright, e cila sot zhvilloi bisedime intenzive me zyrtarët italian lidhur me çështjen e Kosovës, njofton Angel Kolici. Me qendrën e Firenzës ndin një bashkëvetor dhe shumë italian ngritën zërin lart për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Edhe Romën antike, mu para Koloseus fuqishëm me drejtën mbrojtjet e mbi 5000 bashkëvetarëve tan. Drenis jemi me ty, Kosova është e jona, të gjithë shqiptarët jemi UQK e të tjera. Një delegacion një diasporës shqiptare i dërzoj sekretareshës së shtetit të Shtetit Bashkuarat Amerikës, Madeleine Albright, dhe bashkëbisedurëzë të sojnë me bashkësin sa në gjithë një rezolut në kërkesat për një intervenim të më njerë shumë të forta ndërkomtare dhe kërkesën për njojën e pavarësisë të Kosovës. Rezoluta ju dërgua dhe këshillit të ministrave dhe ministrisë jashtë të Italisë, si dhe përfaqësuesit të organizatës kombëtare të bashkuara në Romë. Të gjithën në 8 mars në ora 12 diaspora shqiptare të bërë në sheshin e Shënë Pjetër në Vatikan, ku Papa Gjën Pali II do të flasë për Kosovën. Shqiptarët në Norvegji, ndërka që janë mobilizuar, për të siguruar ndihma sa më të mëdha për Kosovën. Le të ndjekim me antlinjës telefonike Ali Berishën. Shqiptarët me banim në Vestfold të Norvegjisë
të prekur thellë dhe të plagosur në shpirt, por krenar në rezistencën madhështore me vëllezërit e motrat e tyre në zemër të Dardanisë martire në Drenicën heroike, menjëherë pasi u informuan për tragjedinë që ndodhi, u buan 74.200 korona norvegjeze, si ndihmë momentale kushtuar nënave dhe baballarëve, bijave dhe bijve kreshnik të Drenicës, të cilët kurrë gjatë historisë nuk u gjymzuan para barbarëve serb e të tjerë. Por rezistenca në tragjedinë e fundit, që besojmë të jetë e fundit, dëshmoi shpirtin e pamposhtur shqiptar para gjakatarëve të Ballkanit dhe përkrasëve të tyre, disa prej cilëve na shitën si miq ose të pamshëm, por që në fakt nuk ngurojnë që të trillojnë simetri artificiale me terroristët të dëshmuar në Jugosllavi dhe në Ballkan. Ju drejtohemi mentorëve të jashtëm të Miloševićit me kompani, dhe ata që e mbrojnë pragun e shtëpisë të ndërtuar në troje të mira vjeçare të tyre, nuk mund të quhen terrorist, pos nga njerëzit jo korrekt apo në distancë të fundit, për krahas të maskuar të gjakatarëve. Të themi në fund se nuk është koha e fjalëve të bukura, por duke marrë parasysh disponimin e shqiptarëve të mërguar, themi se solidariteti me vëllezërit tanë do të jetë i përhershëm në forma të ndryshme deri në sakrificën supreme. Në një komunikat të Këshillit Koordinues Televizjes Kombëtare për Qirimin e Kosovës për diasporën, nëse tira shtuat se pjesa më ndërgjeqme e popullit po përleshet me pushtusi, ndërsa pushtusi për t'imbuluar humi dhe veta terrorizon gra pleqe fëmi. Ky Këshill vlerëson se populli i robruar shqiptar me gjithë jetë dhe humbura nga terrori pushtusit po del fetimtar. Forca qirimtare thuat në komunikat gjithë një më shumë po ngjeshin radhët dhe gjithë një më shumë populli po u bashkangjitet atyre. Për mërgjimtarët vazhdon komunikata nuk janë të paransishme ndihmat financiare, mirë po rëndësi të veçantë ka kthimin atë dhe bashkangjitja me forcat çlirimtare, sepse demonstrata dhe tubimet në përvende të ndryshme të botës, pavarësisht që shprehin solidaritetin me forcat çlirimtare, ato nuk mund të jenë hapi vetëm dhe më i mirë që mund ta bëjnë mërgjimtarët. Prandaj ky këshill vlerëson se kthimin atë është ndihma më e madhe që sot mund të jepet Kosovës. Shtypi shqiptar kanë njoftuar se gjatë ditës së djeshme ka mbërritur një grup prej 10 refugjatësh shqiptar nga zonat e Kosovës të përfshira nga lufta. Me të mbërritur në Kuks, ata nuk kanë pranuar të japin asnjë deklaratë për median. Nga autoritetet e policisë së Kuksit, refugjatët nga Kosova kanë kërkuar të marrin drejtimin për në Tiranë. Po nga burimet të vërtetuesve tanë në kufiri me Kosovën, mësohet se janë vërejtur lëvizje të shpeshtuara të forcave kufitare serbe në territorin e Kosovës. Policët kufitarë sërbë kontrollonin brezin kufitar me anë të qenëve me erë. Megjithatë, sipas policisë sonë nuk ka patur ndonjë tentativë që ushtarët sërb t'i afroshin brezit kufitar. Media e pavarur e Beogradit vazhdon të njoftoi për humbje të konsiderueshme të forcave të agresorit sërb në Drenicë. Gjithashtu këto media njoftojnë për sulmet e forcave sërbe mbi popullatën civile, gra dhe fëmijë. Në këtë mënyrë, media e pavarur e Beogradit të sulme nga ana e forcave serbe i cilëson terroriste. Kjo dhe ka qenë arsyeja që prokuroria e Beogradit të marrë masa kundër medias e pavarur që akuzohen se kanë inkurajuar shqiptarët të vetëmbrohen. Prokuroria e Beogradit ka denoncuar redaktorët e gazetave Danas, Nasha Borba, Blitzi dhe kanalet televizive të pavarura, të cilat akuzohen për cilësimin aksioneve të forcave serbe si aksione terroriste mbi shqiptarët e Kosovës, gjatë të cilave janë vrarë gra, fëmijë dhe njerëz të pafajshëm. Në Trocadero të Parisit protestuan 10.000 shqiptarë. Protestuesit kërkuan ndërprerjen e menjëhershme të barbarive serbe mbi popullin e pafajshëm shqiptar në Drenicë. Po sot në Paris u protestua edhe përpara ndërtesës së Ministrisë së Jashtme të Francës. Shqiptarët e Turqisë të mbledhur në shoqatat e tyre në një takim që organizuan në përfaqësinë e Republikës së Kosovës në Stamboll, dënuan terrorin sërb mbi popullatën civile të Drenicës. Në këtë takim u vendos që nesër të organizohet një protest për para konsulatës jugoslave, sikurse edhe në Ankara dhe në Izmir. Një protest e shqiptarëve në mbështetje të çështjes së Kosovës u organizua edhe në Holandë. Këshilli organizativ i protestës i dorëzoi një peticion Ministrisë së Punëve të Jashtme të Holandës, në të cilin prezentohet dhuna dhe terrori sërb që ushtrohet nga okupatori sërb në Kosovë. Po sot u protestua edhe në malmet e Suedisë. 5.000 bashkëqytetarë u shprehen të gatshëm për të ndihmuar Kosovën me të gjitha mjetet e mundshme. Shqiptarët protestuan sot në mbështetje të Kosovës edhe në lindjet të Austrisë. Për paraselisë të kombeve të bashkuara në Gjenevë po mbahet protesta e vazhdueshme e filluar ditën e njëjtë. Protestuesit shqiptarë kanë drejtuar një thirrje sekretarit përgjithshëm të organizatës së kombeve të bashkuara, ku atë e alarmojnë për gjendjen dramatike në Kosovë.
Po nga Gjeneva njoftohet se në 9 mars në orën 14 do të organizohet një marshim i shqiptarëve nga sheshi i Alpeve e deri tek selia e Kombeve të Bashkuara. Ditën e hënë, me 9 mars, duke filluar nga ora 9, organizohet një protestë e madhe e shqiptarëve në Londër. Protesta mbahet për para ndërtesës Lancaster-Strasse në rrugën St. James. Nesër do të protestohet po ashtu mbrojtja e çështjes së Kosovës edhe në Kopenhagë në vendin Oberhollen. Protesta fillon në orën 18. Po ashtu në qytetin Kur të Zvicrës, duke filluar nga ora 13, nesër do të mbahet një protestë për Kosovën. Shiku së ndëruar ishën këto informacione që përgatitën për këtë edicion lajmësh. Miru pafshi. Nga studio nr. 1 televizionit, juftoj të ndiqni emisionin me shqiptarët në përbot. Mbrëma të dashur teleshikues, bashkëkaletar të nderuar, mbrëma të gjithëve kudo që jeni. Një përshëndetje të veçantë popullit të Kosovës, i cili në këto momente po kalon momente me të vërtetë të vështira. Ne do të mundohemi që për 60 minuta të qëndrojmë së bashku me ju, duke u munduar që të paktën për fare pak të largojmë sado pak gjendjen. Kanë qenë shumë ata që kanë humbur jetën këto ditë të fundit në Kosovë, por unë do doja që të kujtonim me respekt të veçantë, duke qenë se sot është dita e mësuesit. Drejtorin e shkollës të vjeçare të Strelcës, Hakip Pravataj, që vdish nga torturat në Burg, studentin nga Drenica, Armen Daci, mësuesin Halit Geci që u pushkatua nga policia serbe për para nxënësve të tij, dy studentët Betri e Nazmin Sediu, që u vra në Drenic më 2 e 3 mars të javës së shkuar. Dhe shembuj të tillë sigurisht që kam e mira. Por do donim të përshëndetim të gjithë popullin e Kosovës dhe me bindur se ata janë duke na ndjekur në këto momente, me një këngë të cilën do ta interpretoj sot për ta, grupi artistik i shkollës normale të Elbasanit, këngë e cila i kushtohet alfabetit Shqip, e cila titullohet Shkronjat Shqipe janë të arta. Le ta ndjekim. This fourth video M1. Këngë. Populli i Kosovës, mësuesit dhe studentët kërkojnë alfabetin Shqip, kërkojnë lirinë dhe pavarësinë e trojeve të tyre. Prandaj këtë emision ne jau kemi kushtuar njerëzve të Kosovës, të cilët në këto momente po kalojnë momente me të vërtet dramatike. Por le të prezantojmë pa humbur kohë të ftuarit e sotëm. Cilët janë ata? Kemi të ftuar sot ministrin e Arsimit, Kulturës dhe Shkencës së Kosovës, zotin Muhamet Bicaj. Mirëmbrëma. Kemi gjithashtu mes nesh të ftuar zonjën Roza Anagnosti, aktore, artiste merituar, e cila ka interpretuar me 10 role, ku spikasin që të ashtu në Mosgabon dhe 7 role mësuesesh, pra që keni interpretuar në filme artistik dhe teatr. Gjithashtu të ftuarin e tretë dhe prezentoja është zoti Dritan Pajenga, drejtor i shkollës normale të Elbasanit. Gjithashtu të ftuar kemi, si që ndoqët dhe në fillim, grupin artistik të shkollës normale të Elbasanit, në drejtimin e mësuesit të muzikës, zotit Astrid Gojaj. Gjithashtu përpara se të fillonin bisedën për emisionin ton, unë do të rikujtoja për të tërë ata bashkëkaletarë të cilët kanë dëshirë të lidhen në linjë direkte me ne numrin ton të telefonit. Pra është 00-355-42-230-46. Pra do të kisha gjithashtu dëshirë që telefonata sot të na vinin nga Kosova, nga ata që kanë qenë dëshmitarë të vërtetë ngjarjeve të fundit atje. Në pranë ju më presim të gjithëve, pra të gjithë telefonata që do vini si nga Kosova dhe nga vendet e tjera të botës, pra nga bashkëkaletarët tanë. Atër po i drejtojmë pa humbur kohë zotit ministër, duke falenderuar në rast par pasi e di që keni dërmarrë një udhtim të vështirë për të ardhur deri këtu në emisionin tonë.
Atëherë, zotit ministër, do të ishte në interes për të tërë teleshikuesit, por sidomos për bashkëqytetarët tanë që jetojnë në vendet e huaja dhe që kanë dëshirë që të marrin informacion akoma më të saktë për fatin e të afërmit të tyre që ndodhen në Kosovë. Pra, në bazë të informacioneve që ju dispononi, cila është gjendja aktuale në Kosovë? Fillimisht uroj Radio Televizionit Shqiptar, satelitor, e që në këtu qaste të randa për kombin shqiptar, ashtë duke kryer detyrën me përkushtim, duke informuar mbar opinionin botëror se çka po ndodh në Kosovë. This sport video M1. Është ditë që në rastet e zakonshme duhet të shënojmë, sepse 7 marsi është ditë e shënuar në historinë e kombit shqiptar, ku vënë themelet e para të shkollës kombëtare shqipe para 111 vjetësh. Për fatkeqësisht, ne sot, jo vetëm populli në Kosovë dhe në vise tjera, por i tërë kombi shqiptar, këtë fest është duke festuar me pikëllim. Sepse, si që dini, dhe si që një të informuar, përbohan 8 ditë që populli Kosovës e në veçanti zemra Kosovës, Drenica, përpërjeton masakra dhe pa para para ndaj okupatorit sërb, i cili pas 25 vjetë prap për përsërit masakrën e njajt. Ju patë sot si që ka ndonë në Kosovë, dhe që 7 dhe që ka ndonë në Kosovë. Të gjitha shtepit të cilat kishin karakterin shqiptar, mdhaja, si që ishte edhe shtepia dhe kula e zotit Shaban Jashari me familje sot në tërsi u shkatru. Aty kishte burra, mi, gra, profesionëve të ndryshme dhe mësus patë, dhe djeqe. Pra po përjetojnë një masakër pa parampar. Me gjitha të poplë për qëndranë, tërë kombi sot është në kombi, me shpirt, me mendje, fizikisht dhe me tërë potencialin që e ka, është i gatshëm të ndihmoj Kosovën. Të jetë pas shqiptarëve të Drenicës, të cilët me aq heroizëm janë duke mbrojtur pragun e derës, sepse ata nuk kanë ku të shkojnë jashtë shtëpisë tyre. Prandaj edhe kanë drejt edhe të vdesin në borën e tyre. Në këtë rast, lavdi u qoftë të gjitha tyre që dhanë jetën dhe shprehin ngushëllime familjet e tyre në emën të Ministrisë së Arsimit të Republikës Kosovës, në emën të mbi 270.000 nxënësve shqiptarë të Kosovës, në emën të rreth 70.000 nxënësve shkollave të mesme dhe në emër të rreth 20.000 arsimtarëve, profesorëve, pedagogëve të tjerë dhe në emër të gjithë tjerëve shqiptarë të cilët janë duke përjetuar këtë qast të dramatik. The sport video M1. Po, janë në të vërtet qaste mjaft emocionuese, mjaft të tensionuara, është më tepër përkohë që ju ishit duke folur, ndoqën në disa sekuenca filmike, pikërisht nga Kosova. Unë do ta vazhdoja pyetjen time të dytë. Do doja të dija në çfarë konsistojnë protestat e mësuesve, studentëve, popullit kosovar kundër regjimit serb. Në pak fjalë. Natyrisht, revolta është normale, zakonshme. Revolt kundër dhunës, kundër pushtuesit, kundër synimeve sekulare të pushtuesit, në cilë ka pas vetëm synim që kombëtarizimin dhe serbizimin e Kosovës. Të gjitha metodat fuqinë soldateske që ka akumuluar gjatë shekujve në emër të Jugoslavisë e tjera, tani është dhe ka drejtuar kundër popullit shqiptar, në veçanti në Drenicë, sepse
aty ka qenë e bërthama rezistuese shqiptare. Në atë aspekt janë edhe protestat të cilat si i pamë edhe këto dit janë duke vërë në të rrugën toksore aty ku ka shqiptar. Në Kosovë së pari, në tërë Shqipërije, tërë Shqipërije është në kam, ju keni pasë qëfarë proteste ma mështore ka qenë dje, për fatë mirë ku kanë qenë prezent, të gjitha forcat politike, sepse sot duhet lehen anësht të gjitha interesat tjera, të është pyte kambi, e në pyte shqiptare, pa marë parasysh. Këto ditë e pamë se kufit e dhunës u shduken. Në Gjermaninë dhe gjitha qytetit ku ka shqiptar, në Zvicër, në Amerikë, në shtetë skandinave, në Londër, në Australi, në qytetit e Shqipërisë, është populli duke mbështetur Kosovën. Dhe unë mendoj se kjo është një fuqi edhe për ata të cilët janë të rrethuar them nga bisha soldateske serbe. Ja, pikërisht jemi duke parë momente me vërtet dramatike, cilat kur i shikon nuk më prish dot indiferent. Me qenë se jeni ministri arsimit, unë doja të dija diçka më shumë për arsimin në Kosovë. Në qëndje është ai aktualisht? Arsimi në Kosovë e ka përjetuar dhe është duke përjetuar faktikisht fatin e popullit të Kosovës. Kosova është e okupuar, si që dini, e pushtuar, por nuk është e nështuar. Ne, sidomos pas viteve të 90-ta, kur mënyrë më të vrasht, Serbia pushtoi Kosovën, i shkatërroi gjitha institucionet cilat ishin ndërtuar me shekuj, me dijes, të popullit shqiptar të Kosovës, ne natyrisht duke falendëruar mbështetjes së parezer të popullit shqiptar, arsimdashës të Kosovës, edhe të tjerëve, kemi organizuar shkollën shqipe dhe arsimin shqip në të gjitha nivellet e arsimit, që nga sistemi parashkollor e deri në universitet, por edhe institucionet tjera shkencore dhe kulturore. Dhe ai tani funksionon tërsi i panvarur mbi bazat e ligjeve të aprovuara të Republikës së Kosovës, me plan programe të reja, me tekste të përbashkëta, natyrisht në bashkëpunim edhe me forcat intelektuale krijuese të Shqipërisë dhe institucionet shqiptare, në veçantë të Ministrisë Arsimit dhe Shkencës së Shqipërisë. Shumë ndërkohë që sekuencat filmike vazhdojnë, më duket se dy vajzat tu kishin për t'i bërë një pyetje ministrit. Nuk e di, me mikrofonin do të flasësh? Si thua është herë në hapa? Ne kemi të bëjë kaj. Duhet të bëjmë një pyetje zot ministër. Zoti ministër, pse nuk realizohet marrëveshja rrugëa Milošević për arsimin shqip në Kosovë? Pyetja është në vend, pra sy se edhe Zanjusha është e shqetësuar sigurisht për gjendjen e Kosovë, edhe në këtë segmentin e problemit të arsimit në Kosovë. Jo, dini se marrëveshja është ndër marrëveshjet të tëmë simbolike e para e nëshkuar në dëshpetrore mes të presidentit të Rugova dhe presidentit të Serbisë, dhe më thonë mes dy shteteve, natyrisht të një shteti okupus. Qëllimi i kësaj marrëveshje ishte normalizimi i arsimit të studentëve, arsimtarëve, institucioneve tjera në objektet tyre shkollore dhe në hapësirën universitare, sepse të gjitha ato janë të ndërtuara me djesën e popullit shqiptar, me djesën e popullit të Kosovës, është absurde. Ato objektet të dedikuara për atë popullat, për fëmijët e tyre që janë mbi 90% të mos shfrytëzohen nga ata. Ne nuk kemi pas iluzione që do të realizohet, sepse Serbia nuk është rasti i parë që nuk ka realizuar këtë marrëveshje, por edhe marrëveshje tjera. Ajo realizon vetëm me dhunë, me forcë. Pas kësaj marrëveshje nuk ka ekzistuar ndonjë forcë.
ka ekzistu një organizat humanitare me qëllim jezikërisht të mira, ka bote që ka mundur, por akoma nuk është realizu, dhe ne nuk shpresojmë se me një vullnet Milosevici dhe rëzhimi ti do të realizoj ati. Pa marë për asyju se sot një tërë faktorin ndërkombëtar është i angazhuar për normalizimin e situatës në Kosovë e si pikë nisje realizimi i marrëveshjes së arsimit në Kosovë. Ne jemi të interesuar që të realizohet kjo, sepse objektet janë përshkollar të Kosovës. Po, ju falenderit, ndërkohë nga regjia njoftojni se kemi një telefonat. Alo? Alo? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Nga telefononi? Unë telefonojnë nga Karlsruhe i Gjermanisë. Po. Ja vin nga Drenica. Desha t'ja bëjnë një pyetje, zotit minister, a ka informata se sa ka të vrarë në Drenicë dhe sa ka të plagosur? Pikrisht se s'kemi informata se a janë gjallë familjet tona apo nuk janë? Dhe se a ka mundësi ne të kthehemi të familjet tona? Ju falenderit. Ta, një pyetje shumë të shkurtër. Ja Municin nga Karlsruhe i Gjermanisë. Ju falenderit për telefonatën, natën mirë. Natën mirë. E kuptoj shqetësimin e bashkëtarit tonë, birit nga Drenica, i cili është interesuar vërtet se sa ka viktime në tani në Kosovë. Manipulohet me një numër i cili sillet 50 deri në 60. Por sigurisht se ai numër është më i madh. Dhe ai sillet për fatkeqësi deri në 100. Pra nuk ka akoma. Nuk ka akoma. Këto janë viktimat e mëdha. Aty ku hinë sudateska serbe, aty viktimat janë gjithmonë shumë më të mëdhaja se sa ato që paraqiten në mënyrë zyrtare, por për fatke që ato viktima janë edhe të masakruara, do thot, një tetë barbare, që janë të rralla si okupatorës që bojnë asë barbarizma. Për shambull fëmijë, nënë shtatë zanë, për shambull, fëmijë me largime gjymtyre, cuptime gjymtyre, tjera, tjera, ato sjena prafërsisht janë përsërit në Bosnë, në Srebrenicë e tjera, e për fatë keq ka koha si duke për sudateskën serbe nëse nuk i ndërpritet të frenohet e rënda kompullatë që pan projtër të Kosovës, faktikisht të shqiptare në Kosovë. Në fakt, është e vërtet pasi të vjen keq dhe irritohesh për shkak të edicionit e lajmeve dëgjon vrasit të tilla dhe me një mbi emër, do të thonë që numërohen 10 veta nga një familje. Familje të tjera. Strategjia e okupatorit dhe po jo vetëm tash, por edhe 40 vjet e sigurimit shtetore, të organeve shtetore, të ish Jugoslavisë të tjera, tjera kanë qenë shkatrimi i shtepive autoritative që kanë qenë për Kosovë. Përshëndë shtepive më të mëdhaja që kanë qenë. Ato në cilat janë bërë kuvendet dhe bisedat të mund shqiptare, si su nga odhët të burove. E nuk është të rase për shambull shkatrimi i familjes Jashari edhe kullave tjera, si që i keni po këto ditë në prekaz, në Drenis, e gjithjohë. Moj Evropë, Evropë vjetër, si s'ma qethe një rrugë tjetër.